veçanta e kësaj here? E veçanta e kësaj here është që Shkodrës i ofrojmë listën më të mirë me kandidatët më të mirë. Me njerëz të cilët Shkodra i njeh sepse i ka pas pranë në ditë të mira e në veçanti në ditë të vështira. Me zonja dhe zotëri që spikasin me vlerat e familjeve nga të cilat rrjedhin, familjeve, familjeve të shquara shkodrane nga të cilat rrjedhin, familje të djathtës shkodrane, familje antikomuniste të persekutume, që kanë një domethënie të madhe për qytetin, për qarkun e Shkodrës, për gjithë bashkitë e këtij qarku, nga Malësia e Madhe në Shkodër, në Vaun e Dejës, në Pukë, në Fushë-Arrëz, dhe të cilët me kontributet e tyre në jetën e tyre të përditshme spikasin me vlera. Ne i kemi thënë po këtyre kandidatëve sepse këta janë kandidatë vlerash dhe qytetarët shkodranë duke i thënë po këtyre kandidatëve i thonë po vlerave. Dhe ky është problemi kryesor me cilin përballet sot politika në Shqipëri. A do të kemi zgjedhje me zgjidhje me 11 maj apo do të vazhdojmë në të njëjtin batak ku don ta mbajë Edi Rama Shqipërinë dhe për 4 vite të tjera. Sigurisht që ky nuk mund të jetë opsion. Ndaj me kandidatët tanë sot para strukturave tona, ne e, ju kemi dhënë një mesazh të gjithë votuesve të qarkut Shkodrës dhe do të thoja të gjithë Shqipërisë. Mesazhi është që me listën e hapur të koalicionit Euroatlantik jeni ju që vendosni se kë do të dërgoni në parlament. Asnjë votë që ju hidhni për një kandidat që ju dëshironi nuk do të shkojë dëm, apo një votë që hidhni për një kandidat që e preferoni të shkojë për atë që populli e njeh si vezët e qyqes, pra kandidat paracaktuar nga i shërbejnë mbajtjes në fuqi të status quo-s. Dua ta them fare qartë. Koalicioni Euroatlantik ka për objektiv madhor politik ndryshim dhe jo riciklim, që fillon me largimin e Edi Ramës dhe qeverisjes tij më të korruptuarën në Ballkan, me vënien para përgjegjësisë penale edhe të asaj pjese të qeverisë që ka mbetur jashtë burgut për hak të hetohet për aferat e panumërta program për familjen shqiptare, për shtresën e shqiptare, për pronarë, për, për sipërmarrjen, për profesionistët shqiptar. Pra ne vijmë me një ofertë konkrete. Ofertë, program, kandidatë që i njihni, që ju kanë qëndruar në krah ditët më të vështira. Kandidatë cilët nuk janë joshur, kur ju janë premtuar vende të sigurta, sepse nuk janë këtë garë për karrike, siç janë disa tjerë, nuk janë këtë garë për interesin e vet personal, por janë këtë garë për qytetarët, për shkodranët, për shqiptarët. Janë njerëz që besojnë dhe kanë provuar me sakrifica dhe me punë dhe me vepra se Shqipëria meriton më shumë, se Shkodra meriton më shumë. Ndaj sot e kam zemrën plot këtu nga Shkodra, tek shoh edhe reagimin, jo vetëm të strukturave me cilat zhvilluam takimin, po dhe të qytetarëve këtu në pedonale e kudo, ndaj njerëzve që në fakt nuk kanë nevojë për prezantim, sepse janë vetë shpirti i qytetarisë, i sipërmarrjes, i të përndjekurve, i pronarëve, i rinisë, i intelektualëve, i sportistëve, me cilët Shkodra është krenuar e shpresoj do të vazhdojë të krenohet edhe pas 11 majit. Nga kush kanë patur oferta dhe nga kush janë joshur kandidatët tuaj? Ofertat për karrike i bëjnë ata që politikën e shohin si pazar. Konkretisht nga kush? Po, pa, paza, pazaret, pazaret i bëjnë ata të cilët lirojnë bashkarisht me votat e tyre në parlament të korruptuarit e Edi Ramës, e këta i bëjnë sikur bëjnë opozitë, po në fakt lirojnë të korruptuarit e dënuar nga SPAK-u. Dua ta them fare qartë. Kush beson se Shqipërisë i duhet një SPAK edhe më i fortë, edhe më agresiv? Kush beson se Shqipërisë i duhet vetting i plotë i politikanëve siç e bën për gjyqtarët dhe prokurorët, siç pretendojnë që po e bëjnë për policët, i duhet një vetting i politikanëve që t'i lejnë llafet e të kalojmë në vepra, vettingu të tregojë kush është i korruptuar e kush jo, kush është i lidhur me krimin e kush jo. Në qoftë se besojnë se parlamentarët në 2025 nuk kanë pse të kenë më imunitet, po duhet të jenë të barabartë para ligjit me qytetarët e Shkodrës e gjithë Shqipërisë, e jo t'u jepet 2 javë kohë për t'u arratis si rasti i Arben Ahmetajt. Në qoftë se besojnë pra se drejtësia duhet marrë çdo fuqi që i mungon, që të ecë edhe më shpejt, edhe më mirë, e fatin e Erion Veliajt ta ketë çdo kryebashkiak i korruptuar nga Shkodra në Vlorë në gjithë Shqipërinë, atëherë alternativa është e qartë, është koalicioni Euroatlantik, sepse ne qëndrojmë fuqimisht dhe pa asnjë kusht në mbështetje të SPAK-ut, ne qëndrojmë fuqimisht për vettingun e politikanëve, për heqjen e imunitetit parlamentar, lufta kundër korrupsionit nuk bëhet me fjalë, por bëhet me vepra. Ne jemi njerëz të veprave. Sa mandate synoni në 11 maj zoti Basha dhe a është kjo e juaja një luftë politike hakmarrëse ndaj Partisë Demokratike dhe ndaj zotit Berisha për shkak zhvillimeve që kanë ndodhur në Selinë Blu sepse po dilni me kandidatë që dikur kanë qenë në kupolën drejtuese të Partisë Demokratike dhe kanë kontribuar mbi tre dekada për këtë forcë politike që sot ju i viheni përballë. Me shpirt dhe me zemër ne jemi Partia Demokratike, ne jemi demokratët. Ne nuk mund të pranojmë kurrë që Partia Demokratike të jetë partia e Ilir Metës me shokë. Nuk mund të pranojmë kurrë që Partia Demokratike të kthehet në një vegël të interesave personale të kujtdo qoftë. Ky ka qenë mesazhi im prej fillimit, ky është mesazhi im sot. Ne nuk mund të pranojmë kurrë që Partia Demokratike dhe s'pranuam të vijë një kurs përplasje me aleatët tanë strategjik. Koha na dha të drejtë. Dëgjojni sot pak ata që thonin nuk na duhet Amerika, tek bërtasin na duhet Amerika, s'kemi ku të shkojmë pa Amerikën. Pra humbëm 4 vite në një luftë kot. Nxitën një luftë kot brenda familjes për interesa personale dhe erdhën aty ku kemi qenë ne, 3 vite gjysmë apo 4 vite më parë. Ne e bëmë këtë betejë për të mos i vendos demokratët në luftë me Amerikën, tani janë të njëjtët persona që kërkokan vulat e Amerikës. Pse e humbën këtë kohë? Përgjigja është e thjeshtë. Këtë kohë ja humbën demokratëve, ja humbën shkodranëve, ja humbën opozitarëve, ja humbën shqiptarëve, se për vete këtë kohë e kanë përdorur për pazare, si ai që përmenda, i amnistisë, apo për pazare për të mbyllë listat, që ju të votoni për dikë që mendoni se përfaqëson demokratët, e në listë ju vi Ilir Meta me shokë dhe vezët e qyqes që i ka fut aty Edi Rama. Sa mandate synoni Një sekond, ta mbaroj këtë. Pra, në këtë mënyrë ne do të ecim përpara me diçka që e kanë dorë qytetarët. Çfarë është detyra jonë? Detyra jonë, Senad, është t'ju japim qytetarëve programin dhe kandidatët. Programi ynë, siç u shpreh vetë CDU-ja, kur e shpalosëm me një qershor, është programi i parë vërtet i djathtë i Shqipërisë në 35 vite. Me në qendër familjen shqiptare, me në qendër shtresën e mesme shqiptare, me një qëndrim për herë të parë të drejtë ndaj pronës dhe ndaj të përndjekurve, ndaj sipërmarrjes dhe ndaj rinisë. Por kësaj jep kuptim tashmë edhe ekipi ynë, fizionomia e cilit përbëhet, siç e thashë pak më parë, nga përfaqësues të denjë të këtyre grupeve të interesit, të këtyre familjeve, të këtyre qëndresave të Shkodrës e të mbarë Shqipërisë. Kjo është detyra jonë. Mos e bëfshim këtë detyrë mirë, jemi ne në borxh me Shkodrën e me gjithë Shqipërinë. Tani, që kjo detyrë është bërë, është detyra këtyre kandidatëve të shkojnë sigurisht derë më derë, por me këta kandidatë dhe me këtë program, është detyra juaj si qytetarë të Shkodrës e të mbarë Shqipërisë të vendosni për veten tuaj dhe familjet tuaja.